Kinematografia shqiptare nazi ndahet nga jeta, kotja e prallave nga e kaluara. Aktoria e njohur Mira Minga u nda sot nga jeta. Lajmin e hidhur edhe me kesha e saj, aktoria e teatrit të kukullave Shegusha e Bebeti, e cila i ka kushtuar disa fjalë të ndjera. O sa dhimbje, o sa lot, nuk gjej dot fjalë ta përshkruaj, sapo më erdhi lajmi nga Amerika. Është ndarë nga jeta mikja ime shtrenjtë, Mira Minga Jupi, aktoria e mrekullueshme e teatrit të kukullave, gruaja ideale, nëna e jashtëzakonshme që do t'i mungoj aq shumë familjes. Mira e talentuar, aq bujare, aq punëtore, zemërbardhë. U largua në Amerikë para 19 vitesh dhe sot largohet nga jeta. Edhe ne nuk e kemi mundësinë t'i japim lamtumirën e fundit. Qofshë parajsës mikja ime mirë dhe edhe unë e huaj e pa shtëlet. Do të më mungosh aq shumë dhe kafen nuk do t'a pi më bashkë nëpërmjet Skype. Do të kujtoj gjithmonë me shumë dashuri e dhimbje. Ngushëllim e familjes e miqve që të deshën aq shumë. Ishin fjalët e mikeshës së saj, Shegusha Bebeti, të cilës i dërimin ja bën më të rënd pamundësia për t'i dhënë lamtumirën mikes së saj. Mira prej 19 vitesh jetonte në Shtetet e Bashkuara. Aktoria është e njohur për rolin e kotës në filmin Përall nga e kaluara, ku me mjeshtëri realizoi figurën e fshatares nga Tërësitare, Shergjie Thashëtheme Xheshkës edhe shumë finoke.